është autor i librave e i hulumtimeve që në mos tjetër kanë nxitur shpesh debat në opinionin publik. Qëllimi ka qenë shkundja e kujtesës kolektive prej mjykut harresës. Unë do t'a veçoja biografinë e Adem Demaçit, biografinë e pa autorizume, mirë po sot nuk do të flasim për të. Do të flasim për një projekt që e ka titulluar Serbia tjetër, ku ndër tjera ka përfshirë emra intelektuale shqerb, cilët në vitet e 90-a e deri të 99 shfaqen kundërshtimin e tyre hapur kundrejt të politikave shoveniste të Slobodan Miloševićit që i implementonte në Kosovë. Në këtë listë të intelektualve është futur Bogdan Bogdanović, libri tjetër i radhës i Sarda Popovićit. Shkëlqen mirë se erdhe në kuadër. Më falënderit që pranove ftesën për me diskutu për këto dy libra edhe për projektin përgjithësi. Faleminderit edhe ty për ftesën. Mra në sy qysh në parathanje të librit të Bogdan Bogdanovićit. E me gjithë se ishte i pari dhe më i zëshmi intelektual serb, që jo vetëm e kundërshtoi okupimin e Kosovës nga regjimi serb, por edhe mbështeti pavarësinë e saj, ku vendi i Kosovës nuk e ftoi as në ceremoninë e shpalljes së pavarësisë më 17 shkurt 2008. Pse me ndonë se duhet të ftohoj një personalitet i tillë? Po, për shkak se Bogdan Bogdanović është i pari prej personaliteteve publike sërbe që ka kërku pavarësi për Kosovën. Dhe të në qysh e përmendet dhe ti aty, përveç se e ka kundërshtu okupimin e Kosovës prej Sërbisë, e ka kundërshtu shkeljen drastike drejtave të njeriut prej regjimit okupu sërbë gjatë viteve 90-ta, a edhe e ka mbështet lirin edhe pavarësin e Kosovës. Edhe me qenë se ka jetu derin vitin 2010, a i ka jetu në Vjenë, do me thëmë prej vitit 1993 dhe në vitin 2010 kur ka ndru jetë. Në vitin 2008, nëse dikon është dashtë me eftu prej personaliteteve publike sërbe që e kanë kundështu regjimin okupu sërbë në Kosovë gjatë viteve 90, atëherë mendoj se ishtë dashtë Bogdan Bogdanović. Edhe pse kuvendi i Kosovës kur e ka shpallë pavarësinë me 17 shkurt 2008, aty ka pasë të ftu me dhe prej përfaqësuesve sërbë, aty ka qenë Nataša Kandić, drejtoresha atëherë Fondit për Drejtën Humanitare, e cila ka bërë një punë bajegi të madhe për dokumentimin e shkeljeve drejtave të njeriut shqiptarëve në Kosovë gjatë viteve 90 me tekst veçantë 98-99 gjatë luftës. Kështu që po mendoj ky është kon shumë më interesant me kon aty ose edhe ky në radh parë ky, edhe për arsye se dyqysh këta kanë rreziku shumë, kë edhe intelektual tjerë sërb kanë rreziku shumë, se ka qenë shumë vështirë me kundërshtu Miloševićin gjatë viteve 90. Neve sot na doket për iksaj distancën, në është ta mëse marë parasysh kontekstin kohor, na doket shumë normale, po që e ka thonë të vërtetën, ka thonë që po shkelin drejtat e njeriut, shqiptarëve të Kosovës. Po, imaginaj që ka qenë vitet e 90-ta në Sërbi, që farë atmosfere e frikës edhe e linqimit, ndaj linqim, ostracizim, është ta më mirë me thonë, se linqimi është një sen që zgatë krejt pak sekonda, po ostracizim, do me thonë, fushata stigmatizuse, fyse, poshtruse këndër këtyne njerëzve. A i është detyru mu largu prej ambientit përshka këti presjoni? Po, në vitin 1993, ata kanë shpërnda në për Beograd, rrësisht poster me fotografin e ti, Wanted Dead or Alive, kërkot i gjallën se i vdekën, do me thonë, portretohet si një kriminel, si një trathari i kombit sërbë. Edhe, po, menoj që është bo edhe një gabim tjetër këtur, na përveç që nuk i kemi iftu këto ose edhe tjerë si kë në kuvendin e Kosovës, kur është palë pavarësia Kosovës, menoj që i kemi bo edhe një gabim tjetër që për tanë këto vite, do më thënë mas luftës, për këto dy dekada në nuk kemi bo, nuk i kemi grumbullu kështu këto dëshmit, insertet, fragmentet, pjesët, intervistave, shkrimeve, prononcimeve tyne, ku ata flasin për shkeljet e drejtave të njeriut, të shqiptarëve të Kosovës, për statusin politik të Kosovës, për raportet e Kosovës me Serbinë, për raportet shqiptaro-sërbe në përgjithësi, edhe për mënyrat se si duhet me uzgjidhë kë kontest, dhe thonë gjatë krejt viteve 90, apo edhe mas 99, mas luftës, kemi bu shumë gabim, menoj, sepse
Kjo është shumë e rëndësishme për me i kuptu vitet e 90-ta, për me kuptu okupimin, për me kuptu raportet mes Kosovës edhe Serbisë. Po edhe është rëndësishme për me i kuptu sot këto raporte duhet me ditë edhe të kalumen, do me thonë që ka ndodhë të... Nështëta, kësi projekt u konë shumë ma mirë me fillu prej... Shpeshele kam këtë si dilemë. Nështëta u konë shumë ma mirë me fillu prej vitit 1912. Se Kosova deri atëherë nuk ka qenë pjesë, do me thonë, në okupimin e Serbisë, në nësundimin e Serbisë. Në vitin 1912, mas 5 shekujsh nën Perandorinë Osmane, Kosova okupohet prej Serbisë. Edhe gjatë krejt shekullit kalum, deri në vitin 1999, gjatë tën kohës ka pas individ, personalitete publike serbe, që e kanë kundërshtu politike në okupuse, represive të Serbisë, shtetit sërbë, të ushtriset, policisë, sërbisë, karshi, shqiptarve që kanë jetu në Kosovë dhe në hapsirë atjera të banume me shqiptarë kësaj. Nështë au dash me fillu prej Tucovicit, prej socialdemokratëve sërbë, cilët në vitin 1912 e kanë kundështu okupimin e Kosovës prej Serbisë. Me fillu prej Tucovicit dhe shokëve ti të asaj kohë, socialdemokratëve tjerë që e kanë pas një gazetë atje në Beograd, që është qujtë Radničke Novi në Gazeta e Puntorit, ku përveç Tucovicit ka qenë edhe Dušan Popoviće, Trica Kasleroviće, intelektuale dhe politikan tjerë sërbë që e kanë kundërshtu okupimin e Kosovës, mandej mes dy luftrave botërore ka pas po ashtu disa socialdemokrate personalitete që e kanë kundërshtu këto, po ashtu për gjatë gjithë historisë. Po unë jem në altë vitet e 90-ta me qenë se e marë ma shumë e vitet e 90-ta, edhe kjo ide nështë am ka lindë Të e këmë pas vitin 2008, 9 dhe 10, kërëm këmë të e bo biografinë Adem Demacit. Edhe... Prej ti këmë su për ta. Po se ka pas kontakte, ka duke pas... të thotë edhe Bogdanovici, po, që po. Shkon ndërko që këj ishte në izolim, kështu diqka? Po, një farë njëre izolim, se Bogdanovici po. Në vitit e 90-ta ka qenë qësh me thonë i leqitun. Po. I shumë, bile, thotë në një intervjist, të thotë shumë pak njerës, thotë kanë guzu me ardhë, edhe më vizitu në apartamentin të Beograd. Dhe të njëni për aty në pak njerëzve ka qenë Adem Demaci. Kjo është diçka thotë që nuk harrohet. Edhe për i Batsadem kom su se më ndej me këta dhe u taku me disa opshan tash kjo është Sërgja Popovici është pjesa e tretë, Sërbia tjetër treshi, po e radhës do tjetë për Lazar Stojanovic. Lazar Stojanovic ka qenë një regjisor i cilin vitet e 70-ta ka bu një film që është titullu Jezu Krishti Plastik, ku ajnë një farë mënyre talët me presidentin atërshëm të Jugoslavisë Josip Broz Titon, edhe për këtë arsye fusin në Burg. Edhe Demaci ka qenë në Burg bashkë me Lazar Stojanovićin, do me thënë me disa prej këty në intelektualve Demaci ka qenë në Burg, si kur Lazar Stojanović, mandej Mihajlo Mihajlov, që ka me qenë Serbia tjetër 5, nështëta. Me disa ka qenë në Burg, disa i ka taku gjatë viteve të 90-ta. Bile a i shpesher në për intervista dhe e ka thonë, Demaci, që këta e në bitë e vërtet popullit sërbë. Nuk është Miloševiqja dhe regjimi ti kriminal. Ata e në, dhe me thënë, e kanë mashtru popullin sërbë. Kështu që ideja për këto, dhe me thënë, më ka linda të herë, vitin 2008, 90, kërim kënë të e bu biografin për Adem Demacin, sepse prej ti kom su për ta, edhe më ndenjë vitin 2016-17 kom vendos me hartu si projekt, kështu edhe falim shtetjes, Fondacionit Kosovës për Shoqni të Hapun, ose KFOS-it, kemi fillu me i botu, do më thonë, ditash kemi shku të pjesë e tretë dhe planifikoj me shku edhe disa në shtatë dhejtë edhe të shohem që qysh ka me. Ashtë një kushtimisht një kapital i pashqytzum për politikës të Kosovës, në rafshin për shumë dhe për plasjeve diplomatike me Serbinë. Po, edhe kjo është me rëndësi. Une, në rafë parë, arsua pëse e ku mbo është se jam njës prej drejtave të njerëjut. Këta njerës kanë folë për shkeljet e drejtave të njeriut të shqiptarëve në Kosovë. Kanë mujtë mësë me qëllu të shqiptarëve, me qëllu tjeve, për mu është ma pak e rëndësishme. Për mu e rëndësishme është që shkelja e drejtave të njeriut është denoncu për i këtyne njerëze. Kjo u konë në radhë pare e rëndësishme. Në radhë dytë u konë që përbohet prej intelektualve sërë, cilë po i kundërshtojnë bashkombasit e vetë, dhe me thëmë po i kundërshtojnë regjimin e shtetit tyne, Sërbisë. Kjo për mu u konë shumë e rëndësishme dhe mu ka fascinu guzimi i tyne dhe ka marrë në përfundimin që një guzim i tijil nuk bën manec, nuk bën me met pa u dokumentu, pa u evidentu,
edhe sepse kanë rrezikuar shumë. Ta për fat keq prej popullit, prej shumicës dërmuese të qytetarëve të Serbisë dhe prej regjimit kriminal serb, në krye me Miloševićin, në përtetuesi tradhtar ku mbet serb. Në ato anën anej. Kurse në anën knej prej shqiptarëve të Kosovës janë shpërfill komplet. Edhe po pajtona me ty që kjo është ndoshta edhe një role model se çu do të mëkon intelektuali. Domethënë do të më i kundërshtu krimet edhe kur i bojnë bashkombasit tu. Edhe jo më i kundërshtu veç të krimet e kombeve ose të shteteve tjera, po do të më i kundërshtu krimet pa marrë parasysh se kush i kryen, ku i kryen edhe kur i kryen. Edhe po edhe kjo që po e thu ti domethënë është një kjo nuk u shfrytzu sa duhet, na përç ata dhe i kemi botu këto në tri gjuhë, domethënë përveç shqip kemi botu në serbisht, po i kemi botu edhe në anglisht, serbisht sepse është shumë e rëndësishme qytetarët serb të Kosovës. Po edhe qytetarët serb të Serbisë me i lexu edhe me mësu për intelektualëve tyne më të shumë. Çka ka ndodhur këtu në vitet e 90-ta, çfarë krime të tmerrshme të cilat kanë kulminuar me luftën 98-99 dhe me krime të hala më të mërshme se sa gjatë krejt viteve 90. Edhe po, kjo në anglisht mandej për shkak se muin edhe të hujt, gazetar, diplomat, politikan, po edhe qytetar, me mësu edhe me pa një perspektivë komplet tjetër për ato që ka ndodhë 90-ta. Po se në ato intervista, në ato copëza, në ato reagime ty në shihet një vizion jashtëzakonshëm, gati profetik i ty në, për të ardhmen e Jugoslavisë, të ardhmen e Serbisë. Mm-hmm, mm-hmm. Edhe të raporte. Ka impresionu si do mas parashikimin, për shumë, për para viteve të 90-ta, kur fillon, duke t'i përfshin disa intervistat Bogdanovićet aty, që thot mënyra që shpo e zgjedh, është një katastrofë për Jugoslavinë, e parashikon. Si më thonë. Po, a e parashikon edhe shpërbëmjen e Jugoslavisë, e parashikon ndërhyrjen e NATO-s, e parashikon luftrat. Po, 92-3 po më duket tash se më janë mirë me vita, e parashikon që Beogradi do të bombardohet. Po. Mandej e kanë 97 në intervistë ku botu me gazetën Koaditore. Prej Vienës, ha, edhe aty thotë që shpresojte që nuk do të nisë lufta, s'po guxoj me parashikimet se për fat keq këto parashikimet po ndalin mendej. Po thot nëse ndodh lufta në Kosovë, Serbia do ta humbat luftë. Edhe do ta humbë me turp. Mendej parashikon edhe shumë thon arrestimin e Miloševićit shumë vite përpara, 3-4 vite përpara, që ky njeri thotë ka vendin, edhe ka vendin në Hagë dhe ky do të përfundojë në Hagë, ky do të përfundojë në Burg dhe do të jap llogari për krimet. Që jam ka shkaktu krit popujve dhe kulturave jo sërbe për rrët. Po edhe vet popullit sërb. Kështu që... Po, dhe me thonë, këta janë... Po, kjo është, dhe me thonë, shumë i gudzim shumë, shumë i jashtë dakon shumë. Dhe në krit kështu, dhe me thonë, si... Ka qenë kryetari Beogradit në vitet e të dhe, i ta kanë qenë andarja Akademisë Shkencave dhe Artëve të Serbisë. Në 81-ën është largu, ka dhe ndërheqje për shkak politikave dyne nacionaliste e fashiste. Ka kundërshtu Miloševićin, ka kundërshtu... Nisaj është edhe Popovići, nisaj është edhe Dyshi, Miloš Minići që ka qenë minister jashtëm i Jugoslavisë. Popovići si avokat, për shembull, ky ka qenë shumë i jashtëzakonshëm shumë gjatë viteve 90-ta, sepse edhe i ka mbrojt shumë herë të arrestum të burgosurit politik shqiptar gjatë fund viteve 80-ta, fillim viteve 90-ta. Kështu që... Unë menoj që kemi pas edhe një farë obligimi moral ndaj këtyre njerëzve, edhe kjo është një prej shumë arsyeve pse kom vendosur me hi publikimit të kësaj serie. Popovići la përshtypën një fragment një interviste të tij e dhon vitet 90-ta, në mëson po mend, ku fliste për atmosferën se si kultivohet propaganda deri edhe te shkrimtarët edhe te poet. Mm-hmm. Thotë dalin jashtë natyrës tyne. Mm-hmm. Sa dhe kësaj ditë më duke që nuk kanë ndryshu diçka se këto grupe kanë mbet të marginalizume se dhe sot pa tjetër që ka intelektual që e kundërshtojnë këtë loj politike. Po kjo është më rëndësime u thonë se tash edhe në e kemi lënë dhe pak titullin kështu Serbia tjetër dhe një për kritikave që e marim pak të nun që e ko marë për këtë projektu kënë që s'ka Serbia tjetër, pse Serbia tjetër? Po. Nuk ka jënë dhe Serb aty pak tjerë, po Serbia është fashiste, është kriminale, është po se ndjeri, është pak, nuk paskon dikush tjetër në vend tëm, me sigurisht si shduru
pata bu pyetje po shtramandat e. Pse duhet mi veçu edhe në qofshin këta intelektual. Edhe mos po rehabiliton Serbin ti me këto. Edhe mos po rehabiliton Serbin me këto. Edhe kjo është një pyetje kështu. Unë menoj kështu që e kom thonë edhe në parathonit Bogdanovićit, të Miloš Minićit, të Sërgja Popovićit, të latë jënë paka shumë edhe të njajshme si parathonje, që këta njerës, do me thonë, kanë rëziku shumë, këto du të me kuptu. Do me thonë, këta njerës nuk kanë qenë qytetarë të rëndëmt të Serbisë. Këta kanë qenë personalitete të rëndësishme publike. Bogdan Bogdanović ka qenë arkitekti më i njohur në Serbinë e Jugosllavisë. Bogdan Bogdanović ka qenë antar i Akademisë Shkencave dhe Arteve të Serbisë. Ka qenë kryetar i Beogradit për dy mandate gjatë viteve 80. Ka qenë autor i shumë librave cilat janë publikuar në shumë gjuhë huaja. Domethënë ka qenë një personalitet fjala e cilit ka pas shumë peshë. Nuk ka qenë një qytetar i rëndëmt i cili i ka gra traktori çaje. Ka qenë, domethënë, nisoj ka qenë Miloš Minić, ka qenë ministër i jashtëm i Jugosllavisë gjatë viteve 70. Domethënë një personalitet i jashtëzakonshëm. Ose Sërgja Popović, ka qenë avokat shumë i njoftë. Domethënë i njoftun i cili nuk ka qenë i lindur 36-ën, ka qenë avokat, ka pas babën avokat, ka pas gjyshin avokat. Domethënë një familje me traditë avokatësh, një familje me pedigre. Këto janë personalitete të rëndësishme. Edhe unë parathonje, që e thash më herët, e kom thonë, e kom specifiku këto. Këta kanë qenë pak. Mirë po, kanë qenë. Edhe duhet me u evidentu kjo, duhet me u përmend këta. Këta e kanë përfacu një Serbi tjetër, një Serbi ndryshe. Kanë qenë pak, do me thonë unë me sako mujtë me identifiku, janë gati dikun sa ku mujtë me gjetë individ, personalitete, jurist, avokat, diplomat, politikan, shkrimtar, kështu me radhë, unë ku mujtë me identifiku dikon rrëth 100. Po, jo gjithë kanë qenë shumë të zëshëm. Na këtu do t'im bledhim disa, dhe me thonë 10, në shta, rrëth 10. Rrëth personalitetet, cilët kanë qenë ma të zëshëm, edhe kanë qenë të praneshëm ma shpesh në për skenën publike, në për media, në për gazeta, në për televizione, në për kështë. E ki ndërmend në plan nëse të bëhet një ftesë me promovu jo vetëm Prishtinë, po pse jo edhe në Beograd ose? Jo, shumë problematike nështë ta me promovu atje. Na librin e parë, Bogdan Bogdanovićin e kemi promovu në kuadër të festivalit Mirdita do përda në Bekim Femijo. Po. Edhe të dytën Miloš Minićin e kemi promovu këtu vetëm në Prishtinë. Dhe tash tretën Sërgja Popovićin të ta promovojmë prapë në kuadër të festivalit Mirdita do përdan që ndoshta do të mbahet në fund të këtij viti, eventualisht të fillim viti tjetër. Mirë kishme qenë shumë me u promovu kjo edhe në Beograd. Po edhe ku bekon problemin me këto promovime, si në Prishtinë, si në Beograd, kur po promovohen këtu zakonisht në këto promovime, poftohen vetëm njerëz që menojnë njësaj. Ideja i shkon, kësha pas shumë qep nështë ta me pas individ, cilë të janë kundër këti projekti edhe kundër promovimit këtyre intelektualve edhe me pas debat. Natyrisht pa shamje, pa fymje, pa fiskama i shkon ma mirë, por në fund të fundit edhe me ato prap se prap ma mirë se sa heq. Dhe debatojmë, dhe diskutojmë për këto, të nxjerrim se cili argumentet, kundër argumentet, a duhet, as duhet me e bo një punë t'ilë dhe menoj që prej debatit që është njave që mundet me përfitu. Dyshoj që atje atmosfera kanë dyshu sa më kriju kushtet për më promovu. Ka pas edhe zvoni do, në bëndë që nëzitën edhe debate, proteste... Atje menoj që veç është përkecu, po. Vo për herë ma keq. Kjo është keq, po me rëndësi është që këtu po botohen. Për një me pe ka një audiencë pak ma të vogël për shkak se po promovohen vetëm këtu. Në është ta i shkon ma mirë me mujtë me i botu edhe jashtë, kështu po. Na po i nxjerrim andaj edhe online në website-in e organizatës Admovere, që po i publikan këto. Edhe njerëzit kanë më pas mundësinë me i lexu kudo që janë ata. Prej anës të Kosovës, ti veç e përmendin edhe këta në libra që kanë pas kontakte me personalitetet Kosovës. Kemi pas na intelektual të kalibrit tyre një farë mënyre që qoftë në vitet 90-a, mundën me u krahasu me këta për ka pikpamjet?
dhe ma që njëri ndërta për shumë dhe mas lufte. Po, Bacadem është definitivisht njëni prej tyne. Njëni prej intelektualve që lirisht mujna me thonë që është i kalibri tyne, përshkak se ajo është angazhu shumë seriosisht mas luftes për mbrojtjen e drejtave të minoriteteve etnike. Ka shku, i ka vizitu, ka fol, ka qenë shumë i zëshëm, ka qenë shumë aktiv. Edhe nështa edhe suroj, vetëm suroj edhe ai ka pas shkrime, prononcime, intervista, kështu deklarata ku ka fol në kundër shkeljes drejtave të njeriut të minoriteteve etnike në Kosovën e Masluftës. Mund të pas nështa edhe tjerë, jo nështa po me siguri ka, po që kanë qenë ma pak aktiv. Nëse s'kemi qenë pozitë sigur këta. Naturisht, sepse. Kjo në ka... Po, se krimet që janë kry prej Serbisë, prej vitit 1989, kur është suprimuar autonomia Kosovës, edhe deri kur kanë ndërhy, ose kur kanë hy trupat e NATO-s në teritorin e Kosovës, janë krimet që janë kry prej shtetit Serbisë, prej ushtrisë dhe prej policisë sërbe. Plus, këta kanë ma shumë intelektual që kanë dalë kundër regjimit, sepse janë edhe popull ma i madhë. Përveç kësaj që janë popull më i madh, janë edhe popull i cili ka universitet që gati 300 vjet. Do të thonë edhe kjo është shumë e rëndësishme, plus janë popull i cili nuk ka qenë i okupuar me shtypun sikur që kemi qenë na. Është problematike kjo me priti prej popullit të okupuar me shtypun sikur që janë shqiptarët në Kosovë, që më shumë me nxjerr intelektual të kalibrit ose të nivelit të si përka cilësia, si përka sasia të nivellit të një intelektualve që po i publikojnë nga. Shpesh e shprehin edhe simpatin prej në raport me politikanët e Kosovës, po të regohen shumë të matun, bile për vitet e 90-a, kur formohet edhe lidhja demokratike Kosovës, veç e ledzojnë do shenja kështu të mobilizimit të intelektualve dhe forcës politike në Kosovë. Po, Bili Bogdanovic, e falim të rënë rrugove, të jam shumë bir njësët që popullit shqiptarë në Kosovë, po në rrugovës në atë kohë ishtë në kryet popullit Kosovë, që nuk po e dhezin luftën e cila këshme pasoja katastrofale. Unë menoj që anë në kjo është e rëndësishme edhe për një sen tjetër që thati maherët nuk e kanë promovu, nuk e kanë, shme thonë, nuk e ka shfrydzu politika dhe diplomacia kosovare, nuk i ka shfrydzu këta intelektual për me promovu, shumë e thonë me sensibilizu opinionin botëror, opinionin ndërkombëtar për krime që i ka kry Serbia këto. Pse se ka bërë këto? Po, menoj që është këtë kështu për papërgjegjësisë, për neglizhencës, për... Po, menoj që i shkon mirë, sepse... E në kur thonjë ta... Jo, mos po promovohet Serbia këto dhe mos po bëhet kështu një farë dami, po se mundet më u bëhet dami me këto, sepse këtu, për shkak të ikin njerëzit që... si Sergja Popovici, librin e fundit që e publikum. Ky për shembull e mbështet ndërhyrjen e bombardimeve të NATO-s kundër Serbisë. Bile e thot aty thotë unë kam shumë të vështirë, thotë se mos menoni që e kam lehtë sepse më u bombardu qyteti ku unë jam lindë dhe jam rrit, ku unë kam banesë, kam vill, kam familje, kam shumë shokë dhe miq atje. Po jam thotë shumë ambivalent këtu, mi po menoj që kjo që po ndodh, ndërhyrja e NATO-s kundër shtetit të Serbisë është sen i mirë edhe për vetë Serbinë, është një sen që është dashur me ndodh shumë më përpara. Kur ka ndodhë Vukovari, kur ka ndodhë krimet në Kroaci, krimet e shtetit sërbë në Kroaci, kur ka ndodhë agresioni sërbë në Bosnjë e Hercegovinë, sepse si kur të kishë ndodhë ndërhyrja NATO-s shumë aheret, ishim parandalu shumë krime. Dhe, natyrisht, këta hen edhe patriotë sërbë, unë e kom thonë edhe në parathoni, këta hen të aman modeli, sërbë du të me marë dhe mi ledzu këta për me pasë, që do me thonë me konë patriot i shtetit tënë, i venit tënë, i popullit tënë. Kështu du të me qenë patrioti. Se këtu ka edhe një, shme thonë, perceptim të gabum për patriotin. Patrioti këtu perceptohet dikush që shon, fyn, ofendon popujt edhe kombët tjera për rreth. Është e kundërta. Po, mbështillet me flamur. Po, edhe mbështillet me flamur, çfarë thotë. Kështu që për shembull, çush mundesh me thonë ti që është keq publikimi i këtyne kur ti ekip për shembull një deklaratë të Sergja Popovicit që unë me sa di është serbi vetëm nuk ka pas asnjëherë serb gjatë viteve 90 apo edhe pas viteve 98-99. Pas luftës në Kosovë, nuk ka pas asë njëherë një sërbë që e ka thonë publikisht haptas që kjo që po e bënë Sërbia në Kosovë është gjenocid. Sergja Popovic ka pas intervist në prill vitit 1999, ku e ka kvalifiku qartë të që po e bënë Sërbia si gjenocid.
Do të di që hebrejtët janë kundër këtij kualifikimi, sepse ata pretendojnë që ky kualifikim, kualifikimi i gjenocidit, thotë me urujt vetëm për krimet që kanë ndodhur ndaj tyre. Mirë, po thotë ka gjenocide të ndryshme, ashtu sikur që ka vrasje të ndryshme. Edhe thotë kështu që ka bën Miloševiçi natyrisht nuk i mrin për masat e krimit, gjenocidit që gjermanët kanë shkaktuar ndaj hebrejve. Mirë, po thotë kjo ka ndodhur për shkak se Miloševiçi nuk e ka pas mundësinë me e kry këto. Se për ndryshe kishme e bukrit njëtjen, ato edhe e nis. Ma dje, për shambull, a i kërkon edhe përgjegjësi prej vetë qytetarëve sërbë dhe prej poplit sërbë të cedë. Na jemi përgjegjësot për këto që ka ndodhë. Nuk është veç Miloševiçi edhe njerëzit për rrëti. Po jemi edhe nasi qytetarë, sepse 4 heri ka fitu zgjedhjet. Zgjedhjet e fundit i ka marrë 2 milion vota. Do të thotë i kemi 2 milion për krahas të krimeve të luftës në Serbi, thotë Popovici. Menoj që këto publikime është shumë me rëndësi me u promovu, me u shpërnda, sidomos të gazetarët e huj, të diplomatët e huj, të politikanët e huj, të ndërmjetësus, të personat ose politikanët cilët janë të përfshim, gazetarë, po ashtu, që janë të përfshim në procesin negociator Kosovë-Serbi. Menoj që kjo është një bazë shumë e rëndësishme kur na diskutojmë për marrëdhëniet ose për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Sepse nuk mundet me pas normalizim të marrëdhënieve për pa e kuptu sakë se që ka ndodhë gjatë viteve 90. E menoj që këta adresa duhet. Po e ka ndodhë një pasqyrë shumë qartë, shumë objektive dhe shumë sakt të asaj që ka ndodhë gjatë viteve 90. Unë kom përshtypjen që të kjo droja, kur po flasim për promovimin, ndërlidhet ma shumë një farloj perceptimit për gjithë shumë këtu, që kur flitet për këta intelektual që janë përjashtues prej kontekstit politikës sërbe, sigur provojnë më u barazu krimet, po dhe më thanë, pa drejtësit. Nuk mundën më u barazu, apo jo, gjenocidi ose krimet që janë shkaktu në Kosovë me krimet që kanë mujtë më ndodhë. Unë smenoj edhe që kanë ajë tendencë kështu për më u barazu, sepse se cili person që merët me ato që ka ndodhë gjatë viteve 90, e sida mësë me vitin 98-99, me luftën në Kosovë, me shkeljet e regulave të drejtës humanitare gjatë luftës në Kosovë, e ka kritësisht qarë që këtor nuk mujnë me u barazu. Ska shanca, dhe me thonë përshkak se jënë shumë arsye, dhe me thonë nuk është veç aspekti, që me thonë veç statistikat, se prej 10 vrambe luftën e fundit në Kosovë, non i ki shqiptarë. Dhe me thonë, 90% e vrambe në luftën e fundit në Kosovë në shqiptarë, 10% janë të minoriteteve tjera etnike. Sërbë, Romë, Boshnjak, Goranë, Ashkali, Egyptianë, kështu me radhë. Dhe me thonë, statistikisht nuk mund është me barazu, se non, me një, nuk mund është me barazu. A më është kishë përdu? Nuk është për shkak kësaj. Po, është edhe për një arsye tjetër shumë të rëndësishme. E që është se krimet që janë kryer ndaj shqiptarëve janë kryer prej ushtrisë dhe prej policisë sërbe. Dhe me thonë, prej aparatit shtetëror. Edhe kjo është e vërtetume në gjykatën ndërkombëtare për krime lufte në Jugosllavi me Selin Hage, e cila është themelu prej organizatës së kombeve të bashkuame në vitet e 90-ta. Edhe ka funksionuar deri në fund të dekadës së kaluame. Atje është e vërtetume qartë që shteti i Serbisë ka qenë involvuar në krime në Kosovë, dhe atje janë denuar që na as këto nuk e kemi përdorur sa si duhet. Për shembull, është e vërtetë presidenti i Republikës Federale të Jugosllavisë Slobodan Milošević ka vdekur në Burg në Hagë, edhe nuk ka pas një gjykim verdikt përfundimtar për akuzat që janë bërë ndaj tij. Edhe është e vërtet që presidenti i Serbisë Milan Milutinović është liru, mungesë provave. Mirë po, është dënum Nikola Shainović, që ka qenë zëvendës kryeministri i Republikës Federale të Jugosllavisë. Është dënum me 20-22 vjetë burg. është dënum shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë të Jugosllavisë për krimet e luftës në Kosovë. Oj, Danić. Na nuk e kemi përdorë këto në arenën ndërkombëtare. Është dënu komandanti i policisë sërbe për Kosovë, Sreten Lukić. Dhe me thënë, jenë dënu plot zyrtar të naltë, politik, ushtarak edhe policor për krimet që kanë ndodhë në Kosovë. Kështu që krimet që jenë bo prej Serbisë janë krimet organizume prej policisë, prej ushtrisë, prej organeve shtetërore. Po, dhe me thënë, kjo është shumë rëndësishme edhe nuk mundën mu barazu, për shkak se krimet që kanë ndodhur ndaj minoriteteve etnike nuk është janë kryer prej policisë dhe prej ushtrisë ose prej shtetit të Kosovës, sepse s'ka pas shtet, por nuk janë kryer prej institucioneve të Kosovës dhe nuk ka pas një plan për këto.
Mirë po, po, ka ndodhë krime, edhe për ato duhet me u folë, duhet me u diskutu, edhe duhet me pasë gjykim, fair, korrekt, drejt, edhe me usharu edhe ajo situatë që ka ndodhë. Mirë po, kjo tendenca e barazimit, unë mendoj që mas parë, s'pedi, nështë ta mundet me pasë perceptim për njëzve që po dojnë mi barazu, po unë mendoj që kjo është e pamëndshme. Po, ka pas një farë loj kulture, një loj atmosfere tillë, kujtohet ty te libri i Demaçit e përmend kur ai për shembull shkon edhe don mi taku minoritetet serbe edhe fillojnë e etiketojnë si pro serb para më kur i ndodh kjo një njerëz si Adem Demaçi i cili ka bën 28 vjet burg 10.000 ditë burg për drejtat të shqiptarëve sikur nuk kemi dal pe kësaj spirales të akuzave të dhunës se thot për shembull Popovici ndër tjera emri shqiptar për serbt nuk kupton Qytetar dorës dytë. I qytetari dorës dytë. Sigur shënë zezak në Amerikë. Po, po, një farë mënyrë edhe për neve deri vonë është etablu ma dje kështu në mencinë e popullet që nuk ka sërbë të mirë. Po. Hm. Nuk kemi mbrime i te kalu këtë lëj standardesh kërtimisht po, të qia. Pajtona, aty të dy pajtë, dhe vetëm të dy popujt ka kështu, ashtu sikur që kundërshtojnë disa indivi. Po. Unë marë Shumë e thonë komplimente dhe lavdata për këtë projekt dhe për këtë punë, por natyrisht marrë edhe kritika, cilat janë më të vogla. Nështë ta ka edhe shumë kritika, po unë marrë pak. Edhe nuk ka shumë, dhe më thonë, publike, që shumë e thonë, që i shkon mirë edhe me pas, nuk ka kur gjithë keqe. Po, qashtu që i shka këtu njerë që e kundështojnë këto, se s'ka Serbi tjetër, njësoj, dhe më thonë, ka edhe në Serbi, individ që e kundështojnë këtë projekt, dhe thonë që nuk ka Qa është kjo Serbia? Dhe këta e në trathar, Serbia është një. Serbia është shtetë që nuk hek dorë për Kosovës. Ta e njerë që kanë thonë Kosova du të me kone pavarur. Kosova, na kemi bo krime në Kosovë, na kemi bo gjenocid, na kemi bo... Kuptan, për dy andë gjo njerë që e kundërshtojnë këto. Se... Po atjetë deklaratat e ty në, se imi shkrejtë në fund të emisionet, deklaratat e ty në janë te të gundëzirëshme, ma dje shkojnë deri te akuzat që ja adresojnë edhe kishës ortodoksa atje që është me mjaftë ndikim. Po, po përveç kishës edhe, do më thonë, akademisë, shoqatës shkrimtarëve, elitës intelektualëve, po. Ba e gjithë qendrat e kushtimisht e... Po, thëmë edhe njëherë që menoj se është mirë me debatu për këto. Me debatu për këto se s'kina debatu na për vitet e 90-a, heq kështu, e na marrë shumë shkelle shko, si ku që shmerë me shumicën dërmungse të seneve. Edhe... Bile, une edhe propozoj edhe një sen tjetër, se me qenë se jemi edhe në fond, se shkoj shumë shpejt koha, se kisha heq gjesin. Unë menoj që nuk është i mjaftu shumë, veç nderimi të i publiku këto inserte, edhe një farë mirë njoje për që e kanë mbrojt drejten dhe të vërtetën këta njerës, po edhe një farë mirë njoje për guximin e tyne, edhe një farë mirë njoje për sakrificat e tyne, se këta dhe kanë sakrifiku shumë dhe kanë vujtë si pasoje tyne qëndrimeve të shprehuna publikisht. Menej që është shumë me rëndësi nështë që këta njerës me pasë edhe një rrugë, dika në Kosovë, me emrat e këtyne njerëzve. Ka diçka pak këtu me emnat e socialdemokratëve të viteve 12-13, Dimitrije Tucović e Kosta Novakovic, po menoj se i shkon shumë me rëndësishe dhe këta, sepse Bogdan Bogdanović, Miloš Minić, Sërgja Popović, i radhës ka me qenë Lazar Stojanović, Mandej Mihajlo Mjallu, këta këtë njerë që kanë ndru jetash, dhe menoj që kishme qenë shumë me rëndësi me pas edhe emnat në i rrugë, ose emnat në i sheshi, ose emnat në i shkolle, për shambull Bogdan Bogdanović është prej aty në personaliteteve që e ka kundërshtu në vitin 1990 mbylljen e shkollave Shqipe në Kosovë nga regjimi i Serbisë. Bile ka këtu dikur një intervist ku thot që gazetari thot a keni me shtu dhe diqka për fund, se është një gazetar që e intervistan këtu për Prishtinës edhe intervistan e ti publikohet në vitin 1990 ose 91. Ta këti me shtu dhe diqka për fund, dhe thot, po për fund të bëju një të falja shumë fëmive shqiptarë të Kosovës, cilve ju është pa mundësu, po e drejta themelore për shkollim, thot,
Mu më vjen shumë keq që këto e ka bë shteti sërbë dhe thot që bëjuni të falja, kërkojuni falje në emrin teme dhe thot të regojuni që jo gjithë sërbët janë në favor dhe në pështesin këtë idej. Thot ka disa që edhe kundërshtojnë njëni për ty në jam unë. Dhe me thonë, qështu me pak fjallë, po menoj që është rëndësishme me debatu për këto dhe si temë. Edhe kësha pas shumë qef që në debatet që organizohen të armën për këto, qoftë edhe promovimet që mund me u bo për publikimin e 3 radhës ose të 4, 8, 5, me pas edhe zona që nuk pajtohen me këto dhe që i shprehin pikpamjet e tyre kundër. Shpresoj dhe unë që marrin vëmendjen e duhun, ja, është projekt interesant, jam figura që shumica prej nesh, brezat e më vonë shumë, sidomos nuk kanë dëgjuar ndoshta kur për ta, edhe nuk e kanë ditë që kanë ekzistu, edhe që kanë pas këso lloj qëndrimesh. Po, edhe kjo është e rëndësishme. Dy palë, brezat e rritë, dy palë nuk e din, kjo është një që e përmendë. Është një shkputje shumë e madhe kështu, kohore. Unë të falenderoj shumë që gjete kohë për këtë. Faleminderit edhe ty, më do të shkoj shumë shpejt. Tema interesante. Faleminderit shumë.